Ministri Dimitar Kovacevski sot pas në New York u drejtua debatit të përgjithshëm të Asamblesë së 77 të përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në fjalimin e tij ai tha se Maqedonia e Veriut nuk ka alternativë tjetër për posa ndarësimit në Bashkimin Evropian. Disa funksionarë aktual dhe të dikushëm të BDI-s përmes një komunikate drejtuar mediave i kanë vërthirë liderit të integristëve Ali Ahmetit që të ndërhyjë me qëllim si qëton të ruot uniteti partijak. Ata nuk janë të kënaqur me funksionimin e ministrave të BDI-s, kurse gishti i drejtohet të ekzëvendës krye ministri i par, Artan Grubi. Zëvendës krye ministri për qështi ekonomike, Vatmir Bityqi, thotë se jave ardhshme, do të jetë e lidhur me njëftimet për furnizimin e vendit me energi elektrike. Si pas ti, sinjalet janë pozitive, ka qeveria zotohen se po zhvillojnë negociata intensive për të siguruar rrymë elektrike për ekonomin e vendit. Liderët e vendeve të bështatës kanë publikuar një deklarat për mes cilës dënojnë të ashtë referendumet e Rusis në katë rajonet Ukrajina, se që pjesërrisht kontrolohen nga Moska. Të ndërruar shikua së po nisim të edicionin e fundit të lajmeve për sotë. Kryeministri Dimitar Kovacevski sot pas dite në New York ju drejtua debatit të përgjithshëm të asamblesë të 77 të përgjithshme të kombëve të bashkuara. Në fjalimin e ti, a i tha se Macedonia a Veriut nuk ka alternativ tjetër për pos antarësimit të bashkimin Evropian. Nga fëltoria e okëbës në New York, Kryeministri Dimitar Kovacevski rikujtojë pozicionin e Maqedonijë veriut në sfidat aktuale globale që lidhen me luftën në Ukrajin. Zaslužuvat najgolem kredit Agresioni i Federatës Rusë ndaj Ukrajinës para shkelje flagrante të kartës OKB, si dhe normave dhe parimeve të së drejtës në tërkomtare. Kjo nuk mund të arsjetohet, as të relativizohet. Rusia duhet që më njëherë të ndërpres agresionin dhe të tërheqë trupat nga Ukraina. Ga OKB-ja, Kryeministri Kovacevski për elemëroj se Macedonia Veriut nga 1 janari vite 2023 do të kryesoj me Osoboen, duke u se vendet do tjetë në shëbim të paches dhe sigurisë. A i deklaroj se si demokraci funksionale multietnike, me që edhe një averiut sot është një shembul i sukses i Evropës në miniatur. Hipokresit po të shkoti. Bashk me dyqinët, Shqiprin dhe Serbinë, themeluam nismën Balkani i Hapo, që është një shëmbull suksesi i lidhjes rajonale, që kontriboj me angazhimet e përbashkëta për heqen e barjerave të panevojshme në leuizjen e njerëzve trektis e malrave. Si pas Ministrit Kovacevski, me që dhe një averiut sot është antare dinjitoze e Natos, dhe se pas 17 viteve të marjes së statusit të kandidatit, vendi ka njësur negociatat me bashkimin evropian. Sa kam të potenciram? Ne nuk kemi alternativ gjetër që të të në mundësoj standart më të mirë jetësor. Për kundrazi, krahas vështirsive, bashkimi evropian mbetet betet opcioni mëj mirë për të ardhmen tonë dhe fëmive tanë. Ne nuk kemi as mundësi e as privilegje që tani të heqim dorë. Ndërka gjatë një interviste për zërin e Amerikës në gjuhon Macedonase, Kryeministri Kovacevski pret që procesi screeningut mes Macedonisë Veriu dhe Bashkimit Evropian të përfundoj më 4 mbëdhjet maj, kurse si pas dinamikës o punës, vendin në vitin 2030 të bëhet antar fuqiplot në Bashkimin Evropian. Disa funksionar aktual dhe të dikur të, të bëdejis për mes një komunikate drejtuar medjave i kam bërthire liderit të integristëve Ali Ahmetit që të ndërhyj me qëlim, të, si qëtonë ta, të ruët uniteti partijak. Ata nuk janë të knaqur me funksionimin e ministrave të bëdejis, kurse gishti drejtojt të këzëvendës kërë ministri i par, Artan Grubit. Duke marë për e syrë situatën e kryuar organizative për brenda BDI-së gjithë një periudhe dhe dy vjeqare, jemi të detyruar të ngrejmë zërin dhe të reagojmë me mishë me shpirtë, pra BDI-në të këthem në pozitën si të zhvillohi plot 18 vite, mirë të organizuar dhe mirë të strukturuar. Në këtë mënyrë nis reagimi i komunikatës së dërguar mediave nga komuna e Çajirit, ku në mesin e nënshkruesve vë vëren edhe emrat e Izet Mexhitit, Blerim Bexhetit, Musa Xhaferit, Nevzat Bejtës dhe shumë funksionarëve aktual dhe të dikurshëm të BDI-s. Ata konstatojnë se gati për dy vite nuk funksionojnë dhe nuk themelohen në organet statutare partijake dhe se vendimarrja politike është bërë proni individuale. Gjishti drejto të e kartan grubi që si pas në shkruazve, zgjevjet kadrovike janë shëndruar në privilegj të ti dhe se sielja arogante e ekzekutivit kanë shkaktuar pak nëtësi, revolt dhe pasivitet të strukturave dhe votuazve që është reflektuar në zgjevjet e fundit në Tetov, ku si pas tyre partia ka shënuar rënje. Në shkruesit e kërkesës kërkojnë debat politik brenda partisë për te kalimin e situatës, për gjithësi dhe loga rridhënje nga mbajtësit e pushtetit e ekzekutiv, duke bërthire që të ndërpritet si qton lufta për brenda lojt politikë në shkryesit e letrës i ka mbërthiri antarësis dhe strukturave partijake që të angazhojnë e evitimin dhe te kalimin, si qton të këtyre dukurive dhe situatës duke kërkuar nga lideri BDI, Sali Ahmeti, që të shfridzoj autoritetin e vetë politik dhe statutar për gjetjen e njëzgjivjeje, si qtuot në komunikat, për ruajtje në unitetit partijak. Dhe vendës kërë Ministri për qështje ekonomike, Fatmir Bytyqi thot se java e ardhshme do tjetë kyqe lidhur me njoftimet për furnizimin e vendit me energi elektrike. Si pas ti, sinjalet janë pozitive. E nga qeveria zotohen se po shvillojnë negociata intensive për të siguruar rrymë elektrike për ekonomin e vendit. është koha e mbyetjes në këtë mënyrë zëvan skrueminist për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi ka komentuar çmimet enorme të larta për rrymën elektrike. Ai është zotuar se qeveria është duke bërë gjithçka për të ndihmuar ekonomisë, për ta furnizuar me energji elektrike. Se so, u biduojmë da na najdeme surovini zadas. Përpichemi të gjemë lënë të parë që të prodhojt sa si shtese energjis elektrike, që do t'i vetë në dispozicion e konomis, me qmi më të ullët se sa e bursës. Nëse mund të gjejmë sa si të caktuara, pa të se do të importojmë për nevojët e ekonomisë. Ka sinjale pozitive, por edhe nuk mund të flasim për shifra. Java në ardhëshme, do të kemi të dhëna konkrete se qfar mund t'i ofrojmë e ekonomisë qytetarët, firmat, institucionet, nërmarjet publike dhe komunat përbalen me svidat për të pakua regullisht logarit mujore për rrymën elektrike. Të dënat për lartësin e logarive janë shqetsue, se kurse vetëm bogji konsumatorve më të mëdhenjë dhe distribuorve të rrymës shkon në 35 milion euro. Nga burimet të ndryshme vinë informacione për logaritë larta për rymën elektrike krasuar me vitin e kaluar. Nëse disa institucione apo kompani para prakish kanë paguar 2 dhe në 3.000 euro, tani një përbalem me svidëm për të paguar 10.000 euro. Masa që e veritare nuk kanë patur edhe gjitha që efekt për të përandaluar rritjen e të të produkteve bas të ushqimet. Rritja e qmimit të qumshtit ka shqetsuar si konsumatorët, po ashtu edhe prodhuesit e qumshtit. Vendi për balët edhe me krizën e qumshtit, deri sa blektore të shesin për 23 denar, qmimi shqitjes në përduqane shkon deri në 100 denar për liter. Të revoltuar nga hendeku i thellit qmimi të blerjes dhe zdë shqitjes, prodhuesit e qumshtit kërkojnë rritje të qmimit prej 70% në të kundërtën para paralemrojnë protesta. Vala është rentimeve të produkteve ushimore si pas zëvendës krye ministrit për qështje ekonomike, fatmir bëtyqit, mund të ndalohet me ligjin kundër përfitimit nga lufta. U propozoj deputetve që ta përpunojnë kurse a i do të ambështes. Dhe ka zazhal, i vo period në kriza, Fatkeqësisht edhe në periudha krizash, dikush nuk silet si duhet, në kuvend ka një liqë për shkelje etike në trek. Dirisa kërkoni ima situatë krize për energetikën, bëra thirje që deputetet të pajtojnë të bëjnë një liqë kunder përfitimit në kohë krize që quet liqë për profitime nga lufta. Lirish le të bëjnë, unë do të ambroj, duhet të ketë rendë në shuqëri. Për kundër kufizimit të margjeve për trekti nga anaj qeveris, vëzdojnë të rritën qmimet e produkteve themelore të ushimet, Ka qeveria thonë se përshyrtojt opcioni që të zgjerohet lista e prodhimeve me marsh të kufizuar. Qmime të lartat të produkteve ka ndikuar edhe në rritja në inflacionit. Gjetë gushtit, inflacioni a rriti gati se në 17%. Ndërtimi banesave të reja në vend nuk ka ndaluar, por Banka Populore e Macedonisë të Veriut thot se edhe pse tregu i patun të shmërive për momentin është relativisht stabil, është i nevoj shumë kujdes më i madhë. Regjistrimi gjatë vitet të kaluar të regoj se në vend ka rreth 200.000 banesa më shumë se sa ambisëri. Banka Populori ndjek situatat dhe rezishet e reja të krijuara në tregun e patun shmërive dhe nëse imponot nevoja do të marë masa për ruajtjen e stabilitetit financiar në vend. Sot, Banka Populore njoftoj se në vitin 2021 janë blere dhe janë shqitur më te për banesa krasuar me vitin e kaluar. Transaksionet me e patun shmëri në vitin 2021 e kanë të kaluar nivelin para pandemik. Shmimet e banesave gjatë vitit të kaluar janë rritur për 6.1%, posa qërisht në gjysmën e dytë të vitit. Shkalla e rritjes e shmimit të banesave në ekonomin vendase është pak ma e ullët se mesatarja e bashkimit evropian që është 8.3%. Shmimi një metri katërurit të banesave që në disa pjesë të shkupit ka rritur deri në 2.000 euro, si pas bankës poplore i refero të rritje së shmimi të materialeve nëndërtimore, por edhe ngeqis në industri gjatë periudës pandemis, që atër është në rritje edhe dhenja e lejeve për nëndërtim, që sugjeron se edhe në periudën që vjen do të ofrohen banesat të reja kras fakti që numri i patun shmërive të pashitura është gjithë një e më e lartë. Regjistrimi vitit të kaluar të regoj se ka rreth 200.000 banesa të pric, që si pas drejturit të intit për statistika, apo sto moski, është mbyllje e parave për shkakt të siguris. Më par blehej tokë, tani njërzit blejnë banesa, e vëreni se në shkup ka ndërtesat të reja, objekte të reja, por në qofë se kaloni në mbromje, do të shikni se vetëm një e katërta e tyre janë me drita, qmime deri më tani nuk janë ullur, kanë stagnuar ose rriten. Banka Populore tani sugjeron kujdes, sepse lufta në Ukrajinë dhe pasiguria në ekonomi në vendase, si dhe inflacioni lartë, për të cilën askush në Evropë, nuk mund të parashikoj kur do të ndalet, para qesin faktor serios të reziku që mund të goditin edhe tregun vendas të patun shmërive. Përka të sisht, ata që kanë marrë kredi për banesa, të mos kënë mundësi të akthejnë. Sistemi kompjuterik në Ministrinë e Bujtësisë dhe më tej është jashtë funksionit për shkak të sulmit kibernetik, por arkivi me dokumente nga regjistri i fermave, marrëveshjet e lidhura për dhënien me qiratë të tokës, për blerjen e verës dhe shumë të tjera janë të sigurta, shprehen të bindur nga institucioni. Sulmi kibernetik është denoncuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe pritet që sulmuesi dhe motivi i tyre të zbulohen. Opozitarja vëmëro do pëmëne, so do mëngjes ka pëhuar se gjithë dokumentacioni në Ministri është zhdukur dhe se kjo fshihet nga opinioni. Softweri nuk punon, por registri i fermave nuk është prekur, shprehin bindje në burime nga Ministrija Bujqësis për televizionin klan. Sulmi kibernetik që e ka lën njështë funksionit, sistemin e brendshëm elektronik të institucionit është denoncuar në Ministrinë e punove të brendshme dhe pritet një zgjidhje. Arkivi funksionon, por kompjutere dhe e-mailat janë jo aktiv. Këto janë shkateruar. Webfacja funksionon pjesërisht, por nuk mund të plotësojt. Sulmi kibernetik është të denoncuar në polici, presim për gjitje. Marveshjet me bujqit i kemi në hard copy, ata nuk janë humbur, por procedurat do të zgjasin më shumë. Këtës qëri e kërkuam pas pohimit të sotëm të opozitarës vëmëro të pëmëne, se Ministrija e Bujtësis fshe informacionet për qëfar sulmi bëhet fjalë, dhe se në mesin e dokumenteve që mungoj në formë elektronike, janë edhe të dhënat e registrit të fermave dhe të gjithë regjistrat aktiv. Do të kupua që i zavino, za zemjedelski zadrugi. Për blersit e verës, për kooperativat buqësore, për prodhim organik, kontrol të të gjitha marveshjeve valide për dhenjen me gjirat të tokës buqësore, ndërsa nuk ka as liste atyre që kanë borqë. Gjithashtu, është të humë për evidenca e plotet të gjitha procedurave që lidhen me ligjim për procedur administrative. Jo zyrtarisht, sulmuesit e sistemi të Ministrinë e Bujëcis kanë kërkuar 300.000 euro që t'i kthejnë kompjutero dhe e-mailet e të ponsuarve në jetë. Për edhe ditëve, sulm kibernetik në web faqe denoncoj dhe Ministria e Arsimit, duke shprejur bindjen se nuk janë keqë baza e të dhanave të qytetarve. Për momentin, nuk ka detaj nga etimet e policisë, për atë nëse kanë lidhë shmëri dhe nëse rezikohen edhe sistemet të tjera në vend, ose bëhet fjalë për individ të cilët i pa institucionet me qëllim të përfitimit të parave. Macedonia veriu të rënditët në vendin e 87 në rang listën e indeksit për perceptimin e korupcionit të organizatës në dërkomtare Transparency. Rënditje gata të njit me vendin ka Kosova, kurse Bulgaria, Serbia dhe Greqia janë më mirë të ranguara. Maqonia veriut me 39 pikë si pas transparensi, renditet e 87 nga 180 vende në botë për anglisën për perceptimin e korupcionit. Bashk me vendin tonë rendit në renditje të netë janë Etiopia, Guajana, Kosova, Maroku, Tanzania, Surinami dhe Vietnami. Nga rajoni para vendit tonë renditën Bulgaria në vendin e 78, Malizi 64, Kroatia 63, Greqia 58, Slovenia 21. Në vendin 110 është Shqipëria, kurse në atë të 1922 është të Bosnia Hercegovina. Top 10 vendet më të korruptuara në bot janë sudan i Jugor, Somalia, Siria, Venezuela, Afganistani, Koreja e Veriut, Jemeni, Guinea Ekuatorial, Libia dhe Burundi. Kurse në krye të listës i vende më pak të korruptuara janë Danimarka, Finlandia, Zelanda e Re, Norvegjia, Singapuri, Suedia, Zvicra, Holanda, Luksemburgu e të tjerë. Transparenci këtë listë e publikon nga vitin 1995 në përpjekit që të përmisojt situata dhe korupcionit. Ky indeks bazojt në përseptimin e qytetarëve për korupcionin e vendet e tyre dhe shfrytëzon vlerësimet e ekspertëve dhe anketat me qytetarë për të bërë rangimin e vendeve për nivelin e korupcionit. Indeksi për përseptimin e korupcionit e definon korupcionin si keq përdorim të fuqis publike për përfitime private. Në shkub mbat, festivali ojo qëve me moton këthim i hapsires qytetare. Euroambasadori David Gjer, Shqoqërin Civile, e ka konsideruar si kyqe në integrimin e vendet në Bashkimin e Europian. Ambasadori i Bashkimit Europian në shkub, David Gjer, në këtë festival përmendi rolin në Shqoqërive Civile, duke thënë se këto organizata do tjenë partner kryesor në zbatimin e procesit e integrimeve Europiane. So Duke punuar së bashku për të transformuar vendin në pëthuaj se gjdo aspekt, për deri sa vendin shkon për të antërsuar në bashkimin Europian dhe që do të përfshi gjithashtu në këtë fush, edhe shoqërin civile dhe ju do të jeni absolutisht partner kysh për të siguruar se ky proces është e i sukses shumë. E pranishme ishte dhe ambasadorja e konfederatës Zvicrane në Shkup, e cila thase dhe rime tani kam bashkëpunuar me mbi 300 organizata e jo se të Republikës Macenisë e Veriut. Në Macedoninë e Veriut në dekadën e fundit e Zvicra kam bështetur pëthuaj si 300 organizata jo qeveritare, projtës të të drejtave të njeriut, organizata që ofrojnë shërbime për grupe të cënueshme, mbrojtjen e mjedisit, ata që kujdesën për kafshët dhe promovimin e qeverisjes së mirë për transparencë më të mirë të institucioneve. Shumë organizata e jo oqeveritare përveç promovimi të projekteve të tyre, tha se kjo është një mundësi e mirë për të qenë ma afer qytetarve. Me qëllim të sensibilizimit të opinionit, por edhe autoriteteve rreth problemeve me të cilat prindri të prindrit e fëmijive me autizm, është paralemruar një aheng i hapur në shkup. Nëzënësve të shkollave të mesme duhet të siguron asistent arsimor që në këtë mënyrë si të jetë inkluziv, thot Bojan Shashevski, prindin një fëmiju me autizm. Prinderit janë të detyruar që vetë të shoqerojnë fëmijet të gjatë gjithë kohës për shkak të mungesës asistentëve. Skolkulira... Shteti nuk mund të paguaj vetëm asistentet arsimor për nëzënësi të shkollave fillore. Shteti duhet të sigurohet edhe për nëzënësi të shkollave të mesme. Për këtë, është e nevojshme të ndryshojt ligji për shkollat e mesme, pasi që shkolla e mesme është e obligueshme. Lovit e vokoj të rabutime. Kushtet në të cilat punojnë në arsim janë te e të ulta. Kjo do të meret për asysh që pastaj të flasim për arsim inkluziv. Më shumë funksionon sistemi jo formal se a i formal. Dyshë të gjithë fëmjet me zhvillima tipik dhe tipik e nesër prej orës një mbëdjet dhe rinora 4 mbëdjet do të argëton me lojra inkluzive në parku në qytetit në shkup. Teata i cilte të bidat të site. Qëllimi është të jenë të kyqër të gjithë fëmijët, po pa marë parasysh a bëjt fjalë për fëmijë me zhvillim tipik apo atipik. Njarja do të filloj për jores një mbëdhjet, nderi në ora 4 këtu në parkun e qitetit. Do të marim mbi gjyqin vullnetar, me styre edhe defektolog e student, të cilët do të mund të ndimoj familjeve dhe fëmijeve. Gjarja organizohet me qëllim njohjes më të mirë të fëmjeve atipike dhe largimit të stereotipeve dhe diskriminimit, si që ndodhi me rastin e ëmblës nga kostivari. Deklarata të nëzituara i cilësojnë ekspertët e sigurisë deklarimet e kurtit se mund të ketë luft në Kosovë. Si pas tyra, autoritetet duhet të fokusohen të kështimi i sigurisë në veri të vendet. Deklaratat e kryeministrit Albin Kurti se mund të ketë luftë në Kosovë, ekspertët e sigurisë i cilësojnë si nëzitje të tensioneve. Oshtë drejt e drejtë e ti të dekdeot, pasi që shumë liderët Balkanit po të rëmbetojnë për luftë, por si të që tjetë me ndoj që nuk zotë me ngritë shqecime dhe tensione duke, duke parlemruar rëzicet edhe kërstimet për luftë, por do të përnohët që mos dhjenë dhirit e ajo por anda luftë, luftë, anë normal me qëllim të bashkëmunimit me fill në tërkomtar. Luft klasike me Serbin nuk mund të ketë sepse forcat e NATO-s janë Kosovë. E, mirë po këto deklarata dëvuqisit edhe të djeshme, në pohojnë se në Kosovë a i ka pretendime të formave të ndryshme. E, një farloj agresioni në veri përmes forcave të erta dhe të forcave të cilat janë duke i dërguar vëqish në Kosovë, e kemi. Si pas tyre, autoritetet kosovare duhet të punojnë për të rritur sigurin në verit Kosovës. Ne mund të shtojmë forcat sigurisë dhe të hapëm baza policore e të tjera, por kjo mos bindje qytetare e sërvëve të veriut kjo është qështje politike. Kjo du të përmohet normal të ngritët nivelli i sigurisë me bashkëpunit me felt vetëm brenda, brenda gjithë sektorve edhe prezidentës në ndërkomtare në Kosovë, por një kosisht edhe vendet të qinë me cilat kemi si dhe kemi fillu bashkëpunimin edhe, edhe me mirë fjetë me Shqiprinë në aspektin e mbrojtis, po edhe me malin e zi, kjo du të vazhdojtë edhe me Macedonin. Ditë më pare dhe përfajsu e stë opozitës e kritikuan Albin Kurtin për deklaratat e ti për një luftë mundshme në Kosovë. Cvicrani legjendar Roger Federer i tha lam të mirë tenisit. E kështë dhe deklaruar se karierën dëshiron të ta përfundoj duke luajtur të me Rafael Nadalin, që në fund e dhe u realizua në një ndeshje spektakli që u doqë nga e gjithë bota. Në fund në arenën O2 në Londër, nuk pati të pranishëm që nuk u emocionuan. Dhe njëzët tituive Grand Slam, Roger Federer i tha lam të mirë tenisit. Federer dhe Nadal pas një beteje të madhe humbë në deshje në dy shekundër, sokë dhe Tiafo, por kjo ishte në plantë të dytë. Brëm në qendër të vëmengjës ishte Roger Federer që i dha fund karierës në tenis. Pati shumë emocione pas në deshjes, qao Federeri, Nadali, Djokovici, por edhe tenis të tjerë. I told the guys I'm happy. I'm not sad. Nuk jam i pikëlluar. U kënaqja. Pranë e nisë të vetëjer familjes sime dhe tifozëve, bën që të mos e ndjej stresin. I realizova të gjitha qëllimet për ndeshjen e fundit. Për këtë lamtumi i shpresoja. Të luash me Rafan dhe të jesh i rrethuar me miq dhe tenistët të më të mirë është diçka e jashtëzakonshme. Tenisi mund të jetë sporti i të vetmuarve, por sot ndjeva se nuk jam vetëm. Ju falënderoj të gjithëve. Ishte kjo fundi një epoke të shkëlqyeshme në sportin e barth, përshkak se Lamtomir Tenisit i tha njeriu me 1252 fitore, ka 1527 ndeshje, me 103 tituj në për turne, 20 Grand Slam, 28 Kurora Masters dhe 310 jaftë kaluar në kreun e listës ATP-s. Këtu e përfundojmë edicionin e fundit të lajmeve për sot. Natër e mirë.